Çfarë di ai? Është verifikuar. Çfarë di ai? Hajde. Ka bën ai pyetje më sista, Tash ka thënë. Pas alkool as i qarë. Qa ke pi me rëp shtëpi gjë ke pi ti ke pi në i Jo, të tu pi gjusë, xhinxherellë. Ketamini ke shi motrën. Ka ka pirë ai. Është i qarë. Pellegrino, kësi të Italisë, këzak. Afroj pak me rëp shi pas ke pi si ti kanë ofër. Qa shkërdhate, dhe. Ai ka ka sa. Se ta material ti o kosa. Po dhe me biqa. Rëdhe, o Mojsi, jam kurioz. Jam kurioz Thuja, me pi. biqa më qohet, thuja më. Rëpë bo bo bi. E vetëm shishe mund i ketë një 100.000 dollar Po vetëm. te ja spina. Rëp pi si kali. Qa ke bro? Na si gjabi, se na të desh me hapi i podcast o kozak, do na dish ti të pagujt lek, pastaj kur të marrim na në pyetje më vonë. Ha. Ka dalë. Ne do hapemi i emision na o kozak, do paguash ti 2000 dollar me të marrë unë pyetje. Na veç kozakin e marrëm për fri kozakin. E kena Bën ne kena lojë për më qejf. kozak, bën ne lek. Ape. O Mojsi, par zotin, si ja kalove në burg, valla, 21 ditë, qa bone, më? E gjuni ton kozakut se Tregoj tre do bish. e gjuni ton kozakut me tregu se na gjuj më shumë se Sami. Mos më gjuni gjë mu, veç ti. Mos dule, bën një njëri, Mos e leni çunën me e fitu Luan, kozakin, bro, hajde. Shqipe, mos e leni me fitu kozakin, na të Jo, jo. New Yorkut jena më të fortë. No, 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 le të fitojnë. A thu? Ai të fitojnë prej nesh. Hajde. O Mojsi, qa, si e kalove në burg, valla? Rëp ditët më të këqija të jetës teme ishin në zi. E kam seriozisht. Kozaku ka në burgun më të keq në Chicago, kozak. Kur më i keq ishte o kozak, ishte biruc, isha vetëm i dhomë, nuk kisha komunikim as i njeri. Edhe isha i mërzit se kisha ra kot vetëm se më kishin pre mbesë, u bona ma keq. Derisa më kanë hap derën këta. Pagu parë njerëzit, na kena pagu parë me zjarr. E kena shi ata se të kanë pagu për Po, e, Elo, po sikur mos t'jepshe lekët ti valla, i mren ky. Po mrena ishe kanë. Mos t'jepshe lekët i mren ky. Më ishte, po. Derisa dalë gjyq. Po, po, mrena ishte kozak. Se ton New York, Mrena ishte, ton kozak. Amerika janë gëzu E, për që është është kollaj me i Po bë. ti thosh dhe 1 milion, 2 milion euro pasuri. valla. Është kollaj me i bë keq atij tjetër, po, po, po në burgun se harroj kërkuj. Ja rëp tas të hasmin. I rëp të halal që e kanë nxjerr më vdekshin rëp se. Kush edhe Ka hasmi me qu, në burg. pa besu. Ka çu, ka çu dikush do prostitutat me bë hund, kjo e ka dhënë do lek, e kanë fut më, po kanë harru se ka tjerë si e nxjerrin. Ky ka ra në burg katër. Do baxhellat pejës se se mujna me Jakop Adën e mujna me Jakop vllazën Tregoj që pak, çaj tregoj kanë pak, tënat Jakopën tregoj peng. pak. Tregoj çka ka. Apo bë. vëtën qysh. Tënat Jakopën peng, o shoku jam. E tani e shohin ata Po, çfarë po, problemi, o shoku jam. Dhe se po fusin prapë mren Mojsin. Asnjë lloj mrena Jo, se jo, fusin me jo, si. s'ka punë me ta. Se e ka pagu Bellaudin 40.000 dollar shoku. Si jo, s'ka punë me ta. Janë tjerë. Qa rrugë territor Kosovës e Shqipënisë, shok ja gjojna hallin. Apo vëtën qysh. Edhe bëhet se Me atë që ka hequr Mojsi atje vlla. 21 ditë ai e di çka hequr. rëp. Ka thënë o zot jem dhe herë jashtë. Kozak Brashi ka 40.000 dollar mi jap cash rëp sa let. Ti e din që sa let. Ka shku me cash njëri huj, se çto e kom taku të para lokalit, ka shku me cash, i ka nxjerr pi bankës 40.000 dollar, i ka ju Rëp më ka thonë mu para se me nxjerr ka me nxjerr Mojsin, për I ka kokë pagu familjes, kam qenë 40 të fol cash. telefon. Po, se mora di telefon Tash tash. më nxjerr. Po, rëp, ama me. Tash. Ta asnjë. Se ka me nxjerr, se ka me dhënë lekët, më rëp shtëpi. Unë nuk e besoja që është në burg. Kur kam shku atje më. Po, Ala, ala si kam nrru rrobat o shok, marova do me nrru tish ato. Thot njëri që aty kam. Ala jam me ta rroba. Thot njëri që aty kam bërë 8 vjet. Po shko rri vetëm 4 ditë që aty ku isha unë edhe 20 vjet i bën në Sa Shqipëri. ka bë 8 vjet se kena bë tonë, ka çfarë do me thonë se ke bë 8 vjet? Ka bë burg në Laprak me Grecën, aty tu shku. Kozak, burgu i Amerikës me burgun e Shqipënisë e të Evropës së si dita me natë. Vlla, e di si se të men Viktori që tu bëtë qiqët, bëtë një dy vjetër. Ja, ja, Jo, ja, ka ja. thënë më në. Ka nxonë me Viktori, tash Ka në rregull, jo. Veç luftë ko me bë tash. Nuk ke me ne ka me ne, tash të rrin me ne, s'shan, kën kush ta shojmë ti shojnë mbrapa. Unë nuk shoj kën. E tha Viktor, po hajde këto shaje këtë. Atë kapi po. Ajsi, shi që thot kjo, atë kapi Ajsi, kujton që na pa dokumenta, hajde po da. Ajsi, me baga pa Ajsi se kishin lëshu. Ja, se kishin lëshu. Ajsi, e mi... O Mojsi, ajde, ajde, e, a tho se jam me FBI-në edhe, si të kapën? Po s'ka pak rëndësi ka atë, po zak. Qa FBI-et, më shak, po s'ko ka lidhur me bagan me FBI-në, nuk e kishin bu 14.000 dollar billa. Kallzoj. FBI-a shqipe xjerr jashtë fill, mrena ditët. Pa pa del jashtë, thot. Se je i joni. Kozak do të mi pos bulet që kaq më kanë me FBI, no shoku jam. A di çfarë fabrika, të shkun puplat. Jam me FBI. Me kanë FBI, më kur FBI e me kanë me FBI-n, me kanë me FBI-n. E ka shpi Kosovë. Nuk duhet, as duhen kështu garanci pasurore. Asnjë sen hiç. Vinë ata, vinë ata bosat, ja bëjnë me gisht, ti. Po Mojsi, po Maseratin, ku e ke të tjerë? Maseratin e ka të parkuar. E, Ku ku e ke makinën Prit, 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 një minut. Masa të shkru në kush ty aty se Jo, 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 më vdek familja, për kokë çunit jo. Jo, më më vdek shkru e dënoj. plaku i keq. Jo, për Ai plaku kokë më djalit, tu. jo. Jo, më vdek E, çunit. prit ti them edhe isha. Na fut një herë, na fut semin një. Pa ka me të, jo për E kokë ka çunit. bëjme për as unë. zotën. Jo, më vdek djali, jo vlla, Kështu s'ka ka shumë. zakon e shkru njerëz vet, thuj kështu. Jo, më vdek djali, jo për kokë çunit, më vdek Vesh çunit. mas shaj. Jo, se shoj, s'ka shanse. O, ti kozak, s'ka rëndësi nështë ke i dolar më xhep, i dolar. Po ke ka i njeri o kozak, se vjen, vlen ma shumë se 50 milion dolar ba punë. Ba punë me shtet, ba punë me lek, ba punë me gja. A ke ti që ashtu njeri s'ke? A ka semi s'ka? Po më kam dhe unë erin e kam shok. Po, normal. Në, s'ke. në rregull, a, ke, e, a ka i lepri i Kanadas? Nuk Kush t'i ka. ka dhënë grus tonë e mësim? Nusja jote, Ja, më, vjerra, hedresh. vjera jote, më falë. Bravo. A shë po se më ke edhe S'ke mu. lek, po kena i njeri kështu që... Kozak, A shë sa i lidhun jam, gjithkun. Ha? Qa e le? Po, më- A jam mos jam? Je, je. Ta o zemër. Ek mos e, mos mos u korrupto vëlla, se E fitum lojën, Kozak, e Prishëm me hupi ty. lojën, Kozak. E hupi lojën Kozaku. Kozak si tu i fol lojën. Se hupi kjo. Ja, më qa lojë me i fole kur të bëmë. Atë edhe një gotë Kozak Pastaj nuk është. Po de, e, e, o, quni Kozakun, bash zotën. Bash zotën quni Në Kozakun. motër ka maru, vesh me pish ishën. rë. Pash sha, fal. Pash sha kë ishte zdu lek, zdu me mgjyt kërkush. Gjuni atë këtë çka keni me mgjyt mu gjuni e Kozakun se më respektoni mu. Jo, më bablok, unë të respektoj bablok për... Po jam të se i je fol për ty të njerëzve respektu. të mi vëlla çka keti. Jam të i Po fol nuk Samit dua, i jam të baj. net me bo mua bet për qef, se më të net Jam për të i gift. fol Samit e, me gjujt ne ne luan ne. Po e kena Semin, Sem, hajde turbon një fije Sem. Naj TikTok univers. A mos e talle më, po se s'kam gjë as me Sami, po se plak e mirë është. Është se ka ka qef, ka qef me me korruptu I njerëz. lezetshëm është. E ka E qef. sidomos kur vjen me këta këtej që rrinë në për podrume, ma hek trunin këtë. E, ti je milioner, o vlla. Kozak Braçin, nga Tirana, miliarder. E, vish New York, të rrish podrum, të hash byrek. Kozak, por kryt Prit, kujna kam. E, e, a imagjinon? Kozak Braçi, miliarder. 70 milion euro. Të vish New York, të pret njani aty, hajde mos e rrujti se të presun me karikatore me pluma. Edhe të përfunosh në basement, ë, në podrum, tu hëngër byrek. Kozak, për kryt asaj nanët se kam, me kënë rrinë Semin, na i kena grabit në 2018 me, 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 me miliona dollar. Grabitje mos i si arëm bidh. A din kush janë çuna, do Kozak, çuna 300. E, Që ky na nga bo kriminela, to merë. Rrëtë modër, Kozak. E. Grabitje mos i s'ta merr mendja. le, le, le që thot Petriti, po, e, a di që të me thonë, dhe, me kanë miliarder. Unë s'jam miliarder, kam lekë, jetoj mirë, fëmijët i kam në rregull, shtëpia kam, bizneset i paguaj.